Pra ne, adin çka kemi tre, se sot përveç e kemi pas mundësinë me i shiju ushqimet e ndryshme që i kemi pas gjatë javës, sot e kemi mundësinë edhe me u ëmbëlsu. E kemi këtu sigurisht shefin, Basri Maliqin, i themi mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Na ke thonë që duhet s'pari me u ëmbëlsu sot. Pse? Sot unë më s'pari uroj për liberalizimin e vizave. Urime. Faleminderit. Edhe gjithë shqiptarët ku janë, edhe deshta me të ëmbëlsu edhe ty sot me trileqe ose me tatli, thojmë. Tatli, si që theme. Si që theme. Unë e kom e kom llogarit edhe një rezervë, po e kom edhe një këtu. Se e një mafjale në mëllëzim. Se po na bën problem, shef, pas rëma të gjikështë. Vazhdo në mua beti, nuk për ju pengojmë. A mbëlqina që punë, po, kemi pa ka të punë, ka të përshet mirë, pa emberet shumë. Shef, shim, për pak. Shkoj të trileqa, me ta vesh me tatlija, shef, pas rëma Mirë. Ju përfshirë mirë, kolegë. Me që është bo liberalizimi vizave, ndërku, qenë ka edhe një trileqe kështu, të me thënë edhe për mu, për me mujtë me e shiju. Cili ka me qenë vendi parë që kemi vizitu, që t'ka me i t'pike dhe ki qëtë me po? Vendi parë që kemi vizitu une, është t'i që kemi në henin, une me të vërtet të premë të nëtoj për minë hen, se është të kam biletën, kështu që vendi parë me qenë se une kam vizën për Gjermani, vizë turistike, po, unë po të thëmë drejten jam gëzu për popullin, për këtë popullin shqiptarë që u po mirë, se si cilë i ka që, pëse e komë në sënë të vame që kanë gjithë, po që u po shumë mirë për gjithë, për rini, për pleshni, për krej. Për gjithë qka, sot vendosëm e na ambëllësu, po qka kemi me pas tjetër prej recitave që ke vendosëm e na prezentu? Sot kam vendosë me peshkë të shkam me bo, një su peshku, një salat, par marukolo, një su peshku, jo krem suk të fjellët, edhe kome bo, kemi edhe këtu një salmon, dhe më thonë, kome bo një salmon me një loj sosi, krem, ku do t'i përdori disa produkte, edhe do të dashimi në vjemë, si që shkam e... Po besoj, kemi me galu shumë mirë gjatë emisionit, sëtëm, nuk di, dhe me thonë, në kandin tjetër, qka nuk po bojnë rahat, diqka, ta dy kolekte me granite dhe me rita, leqë, ma morën tri leqëm, po edhe së më naluen rahat këto. Qalë të ndodhë? Dishka për... Shef që më shindurë, dishka për trileqe? Për trileqe? Nuk është farë. Na, e fillum... Unë e si kur ta desha që nuk e kom ditë me të vërtet që jemi tre veta, unë e kom ditë për ju dy, po sa të pas mi pasë dhe një musafer, po unë e gjithë një rezervë. Mirë që e patë edhe një rezervë, që gjithë dhe me shiu këtë trileqe, të një ku më ndjesin me trileqe dhe me kafe, se që shkom për më ndjesin, për shambull, ëmbëlsira, kafeja, po besoj që edhe njerës tjerë që po nashojnë e dinë, se zakonisht të fillojnë ditën kështo. Tani ne do vazhdojmë rrjedhën e emisionit tonë dhe do të kalojmë pak sa tek shefi Basri Maliqi. Shef. Tash jemi në procedurë, me qenë që tash pak me amunicione shkoku i bisedës që e zhvillon për shef. Sigurisht na preku gjithve. Po, sigurisht nuk do t'gabojmë diçka. Këtu, dëmë thonë, është para përgatitja e supës, supë peshkot, jo krem, supë e kjellët, edhe, dëmë thonë, me perime këtu përboj veç, këtu veç, edhe në fond të i kombinoj, salmonin, një krem për salmon, do t'a bëjmë me, dëmë thonë, me kremin, këtë kremin këtu, vajulliri, spinaq, edhe normal ven, po une do t'a përdori sot shkaku i Ramazanit, do t'a përdori këtë ujnë e thjesht, vend venës, po, gjithëse se vena përdorët në qëtë këtë. Përshë shumë perime, i blenë vetë perimet, përgudesës vetë? Po thamë drejten që këtë, une i punoj edhe në shpika pak, për veti, këtë spanoqin së në bashkë, e këmë nuk bilet qita dhe në story. Këto, unë kolejshat i bëj në shpe, jo shumë, po bëj për veti, këtë të mjonin, e bëj vetë. Në shumicën i bëm vetë. Po, i bëj, disa i bëj. Me qenë se rritja e qmimeve, gjdo dit e më shumë përna befason për këtë arsye pyta dhash po thamë është interesant se është gjëna për shemë në tokë ose bashkën që e kemi që jetojmë mshatë mos me mjëllë një domote ose një trongu ose një të shkahan edhe përbësesh me dhe shkone nuk se t'i kosh për shemë dhët jo lirë jo kështu nuk është të shmimi me qenë se dhe shmimi me tjonë se ato ka pak mblidhen po zgjohësht me dhe shkone nuk
ni qip, ni trongu, ni spes, ni... Të gjitha bio. Është shumë, shumë sen e mirë. Po, me kanalimin e kohës, sigurisht që kanë marrë dhe këto sene, se... Urojmë, urojmë, urojmë një gjë tillë. Unë përdu me të pyetë edhe diçka për salmonin, me qenë se... Kuptohet që këto ushqimet e detit janë pak edhe delikate, sepse mundesh të helmohesh, mundesh mos me dit me përgadit mirë. Qysh e vren që një salmon është i mirë ose një salmon ka filluar të prishet? Gjdo, si mishi edhe mishi i peshkut, nga ngjyra dallohet. Shiko kjo që ka ngjyrën është ngjyra e, dhe më thonë, e kuqe. Fillon me ndryshu ngjyra edhe atë fillon me ardhë dhe një aromë jo e këndshme. Po, nga ngjyra unë për veti, si ku që njerë nga ngjyra i dalojnë. E dalojnë. Po, dalojnë nga ngjyra. Pjekjen, për shembull, duhet tjetë në temperatur të ullet, apo... Normal, gjdo mish, ose peshk, nuk është temperatura, nuk duhet të jetë shume... E lartë. Shko ku i pjekës, sa ma rështë ashti ku i pjek. Salmoni marinohet ma heret, apo aty për aty? Salmoni marinohet ma heret, mund edhe ma heret marinohet, po edhe aty për aty. Dhe tëtë nuk duhet si mishë që pa një përcivit tjetër? Normal, edhe pishku, edhe ajo, dhe më dhe file pishku do i marinohet edhe ma heret, po mishë është... Ne për ndryshet jemi pa me granitin, përveç rëgjitave të shumë të adhe në TikTok, jeni mjaftë i sukses shumë në TikTok ato video që i postoni, po më duke që edhe ke gjithë një farloj knatësie në këtë rjetë social. Po normal se kam gjithë një farloj knatësie, se aty të akumi me profesion me kuzhinjera, e kemi të kuzhinjera, i kom të shokë, për shemëll, Shqipëries, ne është të shef kuzhinës Ergysi, Ervini, Arjoni, e kemi edhe një të pes, një farë shoqi, aty pak bojmë shaka, pak shimi me ta. Qa bonde nga peja, maka. Qa bonde. Edhe, kalojnë kohën kështu. Kështu për të merë kod TikTok-u, përgatitit e videove këtu, se qa përbojnë asët, apo... Oshtë interesant, për shemë, si shpesh kom pytje në TikTok-e në rritë e sociali, pëse s'po bojnë në recit, api s'filin, të është pak e zorshme, me fillu me bojnë një recit, është nuk është punë bashkë e letë, se me qefë edhe i kësha bojnë recit, a shumë, po është të leosme, jo mi angazhu në punë shumë, edhe është pak të leoshe, se unë kom shpesh pytje se s'bi bojnë recita, mi postu, me bojnë, është pak... Pak e rronë. Atere, që follow u bas Lema Ligjit? Së ndesht ta me thonë follow me, apo me që është aktive në TikTok, pak shako. Mire dhe Amerit është këto një arome parezistueshme realisht, është shef Basri Maliqi, i tili nga ka shëshru gjatë gjithë javës, do kemi edhe nesër, edhe të premtën, pra do të apërmbyllim krejt javën bashkë, kështu që përshuojmë këto që i paske regullu me shumë merak, që thojnë, me shumë qef, edhe me zis po prec me i provu, po në fakt gjuna dhe me i prish Basri këto. Ashtë bukra, ashtë veçanta që janë. Atare, këtu është pjesa e zbukurimit, përshojmë që në ca fruta detit. Fruta detit, të kombinim fruta detit, supën këtu, salata, këtu do të servoj salmonin, ta shjove që urnoni. Që do të me mshetë prej granitit, ose ma mirë të lojmë flinë të hekim prej granitit, ca ajo është adhruse i ushqimeve tradicionale. Ndokë vesh për pret, ajo në gjitha gati dhe me i hongër. Kure ka pa granitit, flinë, rida, te i e konë të valfesh në të uvesh. Shëfën e shfar flie. Sigurisht që unë e kom një pytje dhejsat në asilni në tavolin edhe të presim edhe meritën të bashkan gjitët. Shef, për festën e Bajramit, qka keme bo me këto durët e tua tarta? Ta shumë për festën e Bajramit, që dregohën e ndoshta për festën e Bajramit premten kismet ullëtoj vizat në e qënë, unë e mërë në janë. Po të të ajtë vishë në minutat e para atëri. Pak, sigurisë ku me orë pak. Pa, unë bëllësu bashkë, nuk mundë dhe. Pa, unë bëllësu pak nuk e lonë, po, kryesore. Dreka Bajramit thuë të bërë kështu me qef, edhe flija nga ka sjellë, rida nuk e sjellë në tavolinë, e sjellë unë për në shtetarë. A ti me bu flite dhe ishta me tonë granetë, ma prish kjapëshe. Knaqësi është prej restorantit Planet, të kemi edhe drekën edhe këtë javë me recetat më të bukra prej atyre tradicionaleve dhe i tek ato po e quj moderne. Granit, a dhe në bo flite? Dimi që të renat edhe kom qef mi unë në renat një nga një kështu. Po më duke që flijat edhe turshit kanë nashku për Minhen edhe në për vendet të tjera së shpejti, gjitha këto ushqime të qëshme që i kemi. Zakonet. Une po e marë një pies nga kjo
fli edhe Meritën, a thash që desa të vjen Merita. Merita, dhe me bo flite? A dhe me bo flite? Po, di. Edhe e bëj shumë të mirë, Bilem, po. Edhe mesaj, Bilem. Uroj që e bën të mirë. Jo. A sa është kjo fli e shefit? Jo, për kështu s'garantoj që e bëj. Wow. Po, kikon që aty? A, Basri? Normal, këto flijat i kena ato gratat të planetin që i bojnë, unë e sekund bojnë, po kryesore. E, ma mirë se Basri a pe bëjsha? Jo, e bojnë, edhe unë e bojnë, po normal që... A të dërgojnë këta pulina? Po, këto në dërgojnë. Zoja dhe të ndërru me të planetin, dhe ljumë shim durët për këtë flijat të mrekulueshme. Hajde, Merit. A dhe me thonë, mu këm bëjtë vesh me shiju, a? Ty vesh me shiju, me se se... Ku mu ujtë Zoja Nistenishe? Zoja Nistenishe, këto afer Zotris Nistenishe. Edhe salmonin e kena gati në krem të barë. Po qëfar salmoni kur o flia o i rridë? Njëmet, kur është flia, dishysh? Pa qka, cili është, i pysin dy persona në deti, në plash. Po. Cili është ushqimi ti preferumi detit? Tha, po flia në plash. Po, ama si shka thonë... Për i ushqimeve detit, ta qëfar preferon, ta qka han, ta përveç, për i produkteve detit, ta përveç anijës, gjitha tjera. A po e fillon me supë, Meri? Po, Rita, një dirës shumë. Se gjitha jo flima, ta ne i mutët. Ani dhe Rita, ne. Qkojna me salmane, me supë, po dyqysh plia, ne. Me qënë se jemi kështu në detit. Qyshe në mua për detit? A jemi në deti, a? Në deti, pra. O, në zetë për në vjenë bre? Qyshe ftofët buzdoni në deti? Duke e futur në rrërë. Qenë ke bërë në rrërë? Në rrërë. E rrërë përmije. Ja, ja të shabohë. E ti tjera? Jo, në regullë jemi. Shef? Jo, Ollo, është që unë. Ollo të ljutna, se jo... Bravo, Granet. Falemderit. Ose s'po guxon, po tutët me provu pa e provuti. Jo, asni herë që unë e mora në karikën tjetër, arsua pëse du t'me alëshuva një musafirë dhe pëse ta që një bo si pjesë të shpis. Nesër, komendu në pak gjatë grirjes në i salati ose diçka që ka do qoftë, ti të regëritës që unë mundëm dhe atë dalë gjithë një. Halo kom dyshime. Unë e në përmije nesër e kini kapelën. Okej, fajnë derit shë. Kapelën mirë, po durët e tua do në mja huazu? Granitët? Ta të problemi. Nuk ka nevojë në zavën cu durët, po vetëm i të regëre cëtër. Qa të bëjë unë e bëjë fiks. Nihem për këpër në kuzhinë. Veqa të regojnë detajesh, se keni një sekret edhe ju, shefat e kuzhinë. Një dit, gjatë ditve në për ditë mbarë, unë do të gatuj edhe cili dhe shef që do t'jetu dhe shia i ushqimin nga unë. Ua, qëpar deklarate edhe granitin këtë më nxerë. Qëpar pjallë të më dhaja. Mësë më gëtë granet. Kura është të granet? A e caktujnë datën? Të mërkurë. Vështu e ditën. Jo, një të mërkurë. Një të mërkurë, ta. Po, se përdu me qenë edhe unë prezent. A e lojnë mërkurën që vjenë? Ajo të... Po kom qëtë mishju, qatë shumë pjallë për jelë dhe tjetër. Po rida, po më të tajtë. Së është problem, edhe tajtë. Pak ma gjatë dejtë bashkëpunojmë në dejtë. Sigurisht është knatësi. Dejtë mësoj pak. është knatësi me bashkëpunu me shefa pozitiv, si që ti në këtë rast edhe me ushqimet e mrekullueshme, edhe për pës gjithat mirat që po në asjedhë në tryezën tonë, është edhe muhabeti që po e bën është mëse perfekt. Dhe më thonë, po të cilësoj si me të pasë shok që një kohë shumë gjatë. Falemderit, respekt. Knaci. Knaci shumë veçanë. Basri, falemderit shumë.